Edhe 4 ditë nga ngele Albia. Albia s'mënoj 2 herë Albia. Numëro dhejmë 5 Albia. Re rati. Re rati. Dhe dhe më ty ma van mirë na. Dhe dhe ty ma van mirë. Si marën ka shumë për kur e tha shumë. Dhe kur ishte baba këtu, u le këtu, unë isha u le këtu, baba ishte u le këtu. Që përpinim cigare. O, i kri. Ha, që shi feha? Mo, su më ndohë këtë, se së mundë është më qitë në poshë, së mundë është. Po, së mundë Po, së mundë është, së është e vërtet, kje është. A, në Albios e ke kërë. Po, ti ishte më së mundë. Albios, këtë i rëmë këtë. A, dhe mu më më qitë poshë, e. E, Albios. Albios. Lëna më robot gjallë në rahat. Lëna gjallë në rahat. Albios, çfarë po tani fort të bëj? Unë nuk i thar sen më. Po tani fort. Ju çeshi ta ardhi ti ta nuk po të besoj. Problemi më e që shtamon pa thon unë hiç ato se pas tani kri që ka thonë gjë ashtu se donë kesh këtu. Seriozisht po. Ashtu më thon po desha. Po nuk po thon se unë se unë se pas tani që më. O grek, këtu më e tha. O Kris, mund të shkrit më? Çfarë e pas ka thonë çfarë? Këtu më tha kur ishte baba atje? Ajo. Çto se ka thon? Ani, ani. Se kom ni asun as ardhit. Mos më vjen turp nëse kom thon diçka ta pranoj, s'm vjen turp. Se çka ke thënë? Jo, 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 kri, tash ti ke mbaruar se di që shkon mirë, po jo, jo, me kësi gjëra shumë. Shumë gabim je. Albios e di që është punë Albios. Nuk shit. Albios e di që është punë as nuk më plas, as nuk do më ardhi për historitë tuaja. Ti vetë ke thonë, e vetë ke tregu, kam pas këtë, kam pas tregua, ato, ama, ta gjithë kohës të talësh, Albios i dashur, nuk të talë njëri me ty se nuk më vini, nuk më vini, nuk më vini, për se qa ke kaluti, Albios, nuk më vini, me një se qa ke kaluti, Albios, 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 nuk më vini, Albios, nuk më vini, Albios, nuk më vini, mendja se qa ke kaluti, Albios, nuk më vini, mendja se qa ke kaluti, jo, mos të vini, mendja nuk ti përmend ta gjithë kohës, me dashnoret e tuja, ti dhe pikë si më vetë mërbur. Nuk i përmend të gjithë kohës. Nuk duko ti vetë mërburi përmend tërkohës me jetë, vetë i përmend, o kri kam patur këto, o kri kam patur atë, kjo më ka shtyrë, kjo më ka puthur, po ti kom thona ma të gjithë kohës ti përmend të sa, din sa më qëtë mu keqë. Po kushta përmend i marditi të thamë nuk po të besoj, a unë të thashë, po dhe më ti e regulloj unë e shtani këta, tani e regulloj. Se t'ka prej këtë a i se t'ka besu ty, a? E, me dhe e te. Kuku, aj, zdo që shta, zdo që shta maron vjelem. Ja qëtë më muë, dhe ku. Ale kumë, gjeti mu për me folë për historinë e këtyrëve. Unë që s'mbime një afarë, se që ka pas t'i njëri. Ani, ti. Kje? Ti, kje? A, adja nismi në të shë. A jo ma i të normal? Ma la i të normal, e! A jo ti normal, e di që je ka tu. As ka keni pas, asë në ma la. Qa ki grija të vetë la, si me shti... Mere mund me jetën e tjerëve. Në dyshka, zdi qka o bo me ty, o ti ha. O ti kri i gurrosi ma të vetë la. Ku për shkanë son të aje për petë la. Hehe, ta si shkanë dhe nërë shumë e bitë, mi shumë i... Një të ranundin. Mi të ranundin. Oj, oj, gocë, ti si liberale mu më banë, pa eksperienca.